Përshëndetje me qësë ndëruar, shpresoj se jeni duke kaluar mirë. Dua të flasë sot për një pasaj nga Biblia ku kemi vetë fjalët e Jezusit dhe ky pasaj është përdorur në të kaluar dhe përdorur të ditët e sot me për të sugjeruar se gjëja se fjalët e Jezusit nuk janë plotësuar dhe se rezultatin nuk mund të besojmë me Biblis për shkak se kjo është një gabim dhe të regon se Biblia nuk është e vërtet. Këto fjalë gjenden tek Ungjilli i Mateut, vargje 30, kapitulli 4, 12, vargje 38-14, Mateo 12-38-14. Le të lexojmë këto vargje. Thot atëherë disa skribë dhe farisenë pyetën Jezusin duke thënë: Mësues, ne duam të shohim dhe një shenjë prej teje. Por ai duke u përgjigjur tha atyre: Ky brez i mbrapsht dhe kur është shkelës kërkon një shenjë, por asnjë shenjë nuk do të jepet përveç shenjës së profetit Jona. Në fakt ashtu si Jona qëndroi 3 ditë e 3 net në barkun e peshkut të madh, kështu biri i njerëzit do qëndroi 3 ditë e 3 net në zemrën të tokës. Ai problemi që njerëzit ngrisin këtu është ata thonë se këto fjalë nuk u plotësuan për shkak se Jezusi, mbasi që Bibla thotë se ai u kryqëzua të premten dhe u ringjall të diellin në mëngjes. Këtu kemi 3 ditë, do të premten shumë diellin, por kemi vetëm 2 net, premten mbrëmje dhe çtunën mbrëmje dhe ai ringjall ditën e tretë. Problemi është se ku si të dalim në përfundimin se Jezusi vërtet qëndroi 3 ditë e 3 net ashtu siç ai thotë këtu tek Mateu 12, vargu 14. Si ti përgjigjemi kësaj? A dështoj a nuk u plotësuan fjalët e Jezusit? Kjo është çështja. Jo, s'pak fjalët e Jezusit këtu janë plotësuar. Krejt ajo që ka duhet ne të kuptojmë se kjo është thjesht një mënyrë e të shprehurit dhe nuk do të thotë se duhet që saktësisht të plotësohet në detaje. Dhe do ta shohim këtë më vonë. Por gjithë tash thjesht që të mos keq kuptohemi, ka raste ku Bibla flet për profesi që janë plotësuar në mënyrë në detaje të caktuara në çdo pikë. Ka profesi të tilla në Bibël, mirë po ka edhe profesi dhe shenjat e tjera në Bibël që thjesht nuk përputhen në çdo detaj, por një mesazh i caktuar është duke u theksuar. Edhe kjo është çka është duke ndodhur këtu. Mesazhi i kësaj shenje që Jezusi i jep është se ashtu si Jona u foli njerëzve mbasi ai kishte kaluar atë kohë 3 ditë e 3 net në barkun e peshkut dhe prap doli i gjallë dhe u foli njerëzve ashtu edhe Jezusi do dal nga varri mbas 3 ditë dhe 3 net është do të flas me njerëz, do të ringjallet nga vdekja. Kjo ishte shenja e ringjalljes. Tash por si thash, kjo nuk do thotë se Jezusi nuk do të thotë se ai kjo do të plotësohet në çdo detaj, saktësisht 72 orë, ashtu siç disa supozojnë. Tash le të shohim disa shembuj ku na tregojnë se detajet e sakta lidhur me këtë shenjë nuk janë të rëndësishme, por mesazhi është ai, mesazhi kryesor është ai që theksohet. Së pari nga vetë fjalët e Jezusit, për shembull këtu tek Mateu 12:14, teksti na thotë: Kështu biri një do të qëndroj 3 ditë dhe 3 net në zemër të tokës. Marku 8:31 thot: Pastaj nisi të mësoj atyre se biri një duhet të vuaj shumë gjëra, do të hidhet poshtë nga pleqt, nga krerët e përfitrenive dhe nga skrebet, se do të vritet dhe pas, më nëmen këtë, pas 3 ditësh do të rinjallit. Do të këtu në thot që do të rinjallit pas 3 ditësh, do të ditën e 4, dhe i bjen, pas 3 ditëve i bjen ditën e 4. Mateo 9:31, falni, Marko 9:31, një kapitull më vonë, ai në fakt i mësonte dishepujt e vetë dhe u thoshtë atyre se shpejti biri i njëri do të dorëzohet në duart e njerëzve dhe ata do ta vrasin dhe pasi ti e të vrar, ai do të ringjallej ditën e tretë, në ditën e tretë. Luka 18:32, thotë ai pra do të dorëzohet paganëve, do të fyhet, do të poshtrohet, do ta përshtyjnë dhe pasi të fishkollohet do ta vrasin, por ai do të ringjallej në të tretën ditë. Do të këtu në këto vargje kemi tri gjërat e ndryshme, kemi dy gjërat ndryshme të fakt. E shofim se në disë raste Jezusin e thotë se aji do të rinjallet pas 3 ditve, që do të ishte të shistar dita 4, dhe në raste tjera në thotë se aji do të rinjallet në ditën e 3. Tash nëse ti vendosë dhe ti shikosh këto në detaje, në fakt nuk mund të jenë të vërteta, nuk mund të rinjallesh edhe pas 3 ditve, edhe në ditën e 3. Por si shtash, kjo duhet kuptohet në mënyrë se është një mënyrë e të shprehurit dhe e ka të njëjtin kuptim. Nuk është do të jenë saktësisht 72 orë. Për shembull, unë mund të them se unë kam qenë për shembull në Prizren
një ditë. Kam qenë në prizen për një ditë. Por kjo nuk do të thotë se unë do ta shikoj se a kam qëndruar aty saktësisht 24 orë që ta plotësoj saktësisht një ditë. Unë mund të shkoj në prizren vetëm e të qëndroj aty për 2 apo 3 orë dhe por ne themi që kam qenë në prizren për një ditë. Kjo nuk do të thotë që kam qëndruar aty saktësisht 24 orë, sepse kjo është thjesht një mënyrë e të shprehurit. Një shembull tjetër për këtë dhe ta shohim te dhjata vjetë tek libri i Esterit, Esteri kapitulli 4 vargu 16. Shiqoni çka thotë. Esteri thotë: "Shko mbledh të rju dejtë që ndodhen në Suz dhe agjironi për mua rreni pa ngrënë dhe pa pirë 3 ditë, natë e ditë." Mbaro mend këtë. Edhe unë me vajzat e mia do të agjërojmë në të njëjtën mënyrë, do të thotë 3 ditë e 3 natë. Pastaj do të hyj te mbreti, megjithëse një gjë e tillë është kundër ligjit dhe nëse duhet të vdes, do të vdes. Do të thotë këtu shohim që Esteri ju thotë ju që ta agjërojnë 3 ditë e 3 natë, do të thotë unë do ta bëj të njëjtën gjë me vajzat e mia. Por pastaj nëse lexojmë kapitullin 5, vajzit një deritet të libër të Esterit, ne shofim se Esteri në ditën e tretë përgadit një banket për mbretin dhe ata hanë, të gjithë hanë ushqim dhe ajo bashkë me ta hanë ushqim në ditën e tretë. Do të thotë edhe pse kishin thënë që të agjerojnë 3 ditë e 3 netë, ata shtrojnë një banket edhe ushqejnë edhe festojnë në ditën e tretë. Kështu që e shofim që edhe pse thuhet 3 ditë e 3 netë, kjo është e thjesht një mënyrë të shprejurit, sepse, si që dim, ata hanë ushqim në ditën e tretë. Nuk e ka fjalën saktësisht 72 orë pa ngrënë, po thjesht është një mënyrë të folurit. Një shembull tjetër që tregon se shenjat e tilla kanë për qëllim që të theksojnë vetëm një mesazh apo theks ta theksojnë mesazhin kryesor, por jo që të plotësohen detajet saktësisht, është për shembull tek Gjoni kapitulli 3, vargu 14 dhe 15, shiqoni çka Jezusi thotë: "Dhe ashtu si Mojsiu e ngriti lart gjarr prej në shkretir, kështu duhet të ngrihet lart biri i njeriut, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme." Tash ajo çka theksohet në këtë është se ashtu siç izraelitët u kërkuan që të shikonin drejt gjarpit që Mojsiu kishte ngritur në shkop dhe ata do të shëroheshin prej plagëve të tyre, kështu kushdo që shikon në Krishtin që është ngritur në krisht do të shërohet nga plaga e mëkatit. Ky është mesazhi që theksohet. Mirpo, do të thotë se detajet janë të njëjta, jo as pak. Për shembull, kjo nuk do të thotë se tash ashtu siç është një si Jezusi si kur gjarpi janë kryqëzuar apo janë vurë në shkop në të njëjtën mënyrë. Kjo nuk do të thotë se Mojsiu e goditi gjarprin edhe pastaj e vendosi të gjallë në shkop edhe ai vdiq mbas 3 ore. Kjo nuk do të thotë se Mojsiu ja vuri një koror prej ferrash gjarprit në krye ashtu siç duhet me Jezusin. Kjo nuk do të thotë se një ushtar shkoi dhe e shpoi gjarprin ashtu siç duhet me Jezusin në krye. Kjo nuk do të thotë se gjarpri u vunë në shkop në mes dy gjarprëve të tjerë ashtu siç Jezusi u kryqëzua në mes dy hajdutëve. Do thotë e shefni me theksimi i mesazhit, theksohet mesazhi, mirë, po kjo nuk do thotë se detajet janë saktësisht të përmbushura. Në fakt edhe me tregimin e Jonas, nëse po Jona tek Jona në 17 në thotë se Zoti kishte përgatitur një peshk të madh që do gëlltis që ta gëlltiste Jonën dhe Jona qëndroi 3 ditë dhe 3 natë në barkun e peshkut. Po nëse ndalesh edhe mendon mirë, nëse Jona vërtet ka qëndruar 3 ditë dhe 3 natë, 3 ditë dhe 3 natë, atëherë ai është vjen që është ringjallur në ditën e 4, or ami është dalur nga barku i peshkut në ditën e 4. Mirë po, prapë, edhe kjo është një mënyrë të folur, se për shembull nëse themi, le themi ai u hall nga Ania Tonën, të Tonën dita apo Tonën mbrëmje nata apo të martën dita dytë, të martën mbrëmje nata dytë, të mërkurën dita e tretë, të mërkurën mbrëmje nata e tretë, edhe ai do të bie që të ringjallej ditën e 4. Do thotë nuk është, si thash, është thjesht mënyrë të shprehurit, nuk është se do të plotësohet saktësisht, do të jenë saktësisht 3-24 orë ditë, 7 apo 72 orë të plota. Kështu që fjalët e Jezusit këtu janë plotësuar plotësisht, janë plotësuar saktësisht se ai do të qëndrojë në zemër të tokës dhe do të ringjallej në ditën e tretë ose pas 3 ditësh. Këto dy forma janë përdorur, por është thjesht një shenjë që tregon se ashtu siç ka ndodhur me Jonën, që ai do të dalë nga barku i peshkut i gjallë dhe do të flasë njerëzve për lajmin e pendimit, lajmin e shpëtimit. Krishti e ka bërë të njëjtën gjë, ai vdes në krye që ringjallet edhe e shpall mesazhin se përmes kësaj tash ti duhet të shpëtohemi dhe u thotë dishepëve shkojnë dhe predikojnë këtë gjë në për të gjithë botën, sepse kjo është mënyra vetme për të falur nga mëkatet. Kështu që po, fjalët e Jezusit nuk kanë dështuar, ato janë plotësuar saktësisht. Jezusi vdiq dhe u ringjall në ditën e tretë. Kështu që
Kjo është çka është duke ndodhur. Kjo është çka është duke ndodhur. Faleminderit edhe një herë dhe Zoti ju bekoft.